Pajisi Amerikanet dhe mjetën në vlerë për 163.000 dolar Amerikan për Ministrinë e Brëndshme, triturin për mbrojtje dhe shpëtim dhe kryqin e Kuq. Ndihma për mes programin nërkomtar për mbështetje dhe trajnimeve për jetime penale do të dedikohet për përbalin me Covid-19. Njëri par i Ministrisë e Brëndshme, Oliver Spasovski, teksoj se mjetët dhe donuara duhet të me njëherë të vendose në përdorim. Pajisi e të I... pa vlerë për 163.000 dolarve Amerikan me njëherë do të vendose në funksion në njësitet adekuat e organizative të Ministrisë të Brëndshme, ndërsa pajisjet të përbëhen nga generator për rrym, cisterna për ujë, reflektor, termometra, mjetët për dezinfektim, kompjutor personal e tjera. Duke u falenderuar shtetet e bashkuara, Spasovski theksoi partneritetin e dëshmuar në procesin e reformimit dhe zhvillimit të policisë si një prej segmenteve kyçe në avancimin e stabilitetit nacional dhe rajonal. Shtetet e bashkuara janë donatorët më të mëdhenjë dhe partnerë strategjik tani më dhe në të ardhmen, tha ambasadori amerikane Kate Burns. Over... Qëllimi këti donacione është që të sigurojmë të gjithë këto fuqi të punojnë në mënyrë më efikase dhe më mirë të ruajnë shëndetin dhe të ndihmojnë gjithë qytetarëve të vendit. Si pas ambasadores Burns, donacioni edhe njëhere konfirmon bashkëpunimin e mirë me Ministrinë e Brëndshme dhe institucionet e tjera posa qërishtë gjatë të periudës së pandemisë.